Kush është më i fuqishëm në çaj? Jeni tani në teren e si lëvizje demokratike, votat. E kam fjallën për votat. Mendoj që ne nuk kemi dalë për çajrë, ne kemi dalë për nivel republikan. Po bastioni kryesor besoj se ne është çajrë. Ne kontribuojmë dhe më tonë edhe unifikimin e opozitës shqiptare, dhe kjo opozitë shqiptare është nështë rasti vetëm ku pa interferenca, pa ndikime, dhe më tonë jemi ullë vetë, jemi bashkuar, i kemi bashkuar forcat për ta kriju këtë platformë opozitare, dhe qëllimi jonë është që jo vetëm ta konstatojmë gjendjen, jo vetëm të japim një diagnozë politike kësaj situate, po dalim edhe me ilaçin e situatës, dalim edhe me ofertën tonë, dalim me programin platformën opozitare, pa dhe dalim pra dhe me zgjidhje konkrete në gjitha fushat, dhe këtu pretendojmë pra për shqiptarin i cili është në Krushev, shqiptarin i cili është në Struk, në Dibër, të tovë, gjitha ndojë, dhe më tonë, ku jetojnë dhe veprojnë shqiptarët, opozita dhe shkon dhe i takon dhe kërkon votën e tyre.